الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله قال الله تعالى في كتاب الكريم إنما المؤمنون إخوة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه فلم دريمت ذا لفضاتة الله جل شانه أتفلم دروم بريتي فالن Paçëm shira dhe rahmeti i Allahut qofshin mbi të dërguarin tonë Muhammed Mustafaun alayhi salatu wassalam, bi familjen e tij, bi shokët e tij dhe mbi gjithë besimtarët që e pason rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të ndrov vëllezër musliman, me rekomandimin e Kryeqësisë e Bashkisë Islame të Kosovës, sot në, në gjithë territorin e Kosovës do të jetë e njëjta hutbë rreth aktiviteteve të Bashkisë Islame të Kosovës. Nuk ka të se feja ka një rëndësi të madhe për individin dhe shëqrin. Allahu Gjellëshanhu u drejtojt besimtarë në shumë ajete se janë vëzër duke thënë, inë në melmu në ikhwa, më të vërtet besimtarët janë vëzër. Pegamberi Alehi Sëratu Sëram thëtë, besimtari për besimtarin është si kur godina pjesë e së cilës e mba njëra tjetërën, shembli besimtarit në dashurin dhe mshiren e ndërsjelt është si kur shembli i një trupi të vetëm, që nëse një pies e gjymtyrës dhem, i gjithë trupi ka dhimbje. Pegamberi Alisë Ratu Sëram thët, La ju minu e hadukum hatta ju hebbel e khima ju hebbel e Nuk jeni besimtar, nuk jeni besuar plëtsisht, për deri sa ata që e dëni për veti nuk jetë dëshironi dhe dhatë juaj. Në gjitha tekstet fetare, në gjitha ajetet koranore, për dhe thënje të pejgamberit ton Mohamedit a.s. Kyllën e shërbimi është ashtu si që ka përshkru pejgamberit a.s. në hadithin këtësi në sahil muslim, ku Allahu gjëllëshan hu do të thotë robit të ti. Thotë në ditën e gjykimit, në, në ditën e kiametit, o robit im isha i smurë, nuk me vizitove. E robit do t'ja kthej, e si t'vizitoj ty o zëtë, kur ti nuk smuhësh. Thotë robit im ishte i smurë, e ti nuk i vizitove. Vajzdan hadithi pe i gambejt e lesër atë sramë, o robit im isha i uritur, nuk më është qeve, e si të është qejë ty o zëtë, kur ti e zoti botrave, A nuk e ki ditur se filani, filan robi, robi im të kërkoj të ushqenjë dërsa ti nuk e bërë këtë. Pra ndaj, dheri ti të ndimon ato, Zotin do të gjenë, do të gjeshtë të këtë kaj. Qka që ka do të thëtë që, dheri ne do të jemi ndimin e tjetrit, aty do të, të gjenë malështinë e Zotit, aty do të, të gjenë mëshirën Allahut. Pra ndaj këtu ajetën në nëzitë si neve si besimtarë që t'jemi gjithë herë, pra njëzve të cilët kanë nevojë, pra njëzve të cilët gjithë herë kanë kërkojnë prej neshë diqka që ne e kemi, a i nuk e pësedon, pra ndaj kjo është mëshira zotit nëse dëshirojnë mëshirë në tërë du t'jeshtë ofër këture njëzve. Pra ndaj, ashtu t'jeshtë në shërbim të njëzve është i, i, i përzgjedhur hynorë, nuk ka mundësi gjithë kush me qenë. Ja si po shkruajnë të parat ton. Allahu i ka krijuar disa njerëz për të tjera të cilët e mbajnë bajrakin dhe e kanë adresën e mirësisë. Të katë drejtojnë njerëzit në nevojë. Dhe një prej për njerëzve të mirë Halid el, el Kasri ka thënë, "Dini se kërkesat e njerëzve drejtuar juve janë mirësi e Allahut ndaj jush." Dhe një pasurisë nuk është do të thotë me konceptu, konceptu si hargjim, mirë po është si deponim. Kër njëri u diqka bënë, hargjën rrugën e Zotit, kësh i bindur që ajo do të deponohet të ka Allahu Gjeleshanu. Ajo do të jetë deponimi më i mirë që e ki bënd ndo një ndonjë herë. Dhe kjo ndë të thotë njën mësimit islamet dhe, dhe koranore që në mësojnë dhe thotë që ndima ndaj tjetrit është diqka që deponohet të këzoti, nuk të hu pas pak. E dyta, Shko është më rëndësin këtë kët, kët hytëbe të mbajmë kontributi sistematik i bashkësis islami sot në gjitha fushat. Ne edhimi që bashkësia islami e Kosovës, si një ndër institucionën më të mëdha, më shtriri, më të gjërë, për, gjë, gjith, gjatë gjithë historisë së eksistën, eksistënës saj, është munduar ato që ka posedon dhe thot japë, qoftë në infrastrukturë, qoftë në kuadro, qoftë me mjetër materiale, të jetë në shërbim të vendit edhe të atë është Oshë fetare, e komtare, marë për asysh rëthana që këto tri dekadat e fundit, asaj, para lufte, në lufte dhe edhe këto ditë, të thëtë pas lufte, e shohim dhe thëtë se si, e, prej gjirit të kësaj barsie është formu një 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 shëqat me emrin bëraqet që tash pëthuaj se e përfshin gjithë Kosovën, gjithë e Kosovës e më lartë. Dhe Mekanizmi i kësaj shëqate, që disa vite që, që funksionan, funksionan në qytetin ton, shpesh në një herë, për shkak në dashta që nuk bëjmë shumë marketing, edhe nuk njëzve nuk i bjen syje, nuk i bjen vesh, sepse e shojmë ne edhe këto ditë e ditë të fundit e vitit, sa marketing i botë për shumë festa. Ndështë ta nëse dikush të epë një dhorat, shumë e shumë njës dhe thotë, shkojnë dhe thëtë që të fotografojnë nëse të, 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 të qesin dhe thëtë në media. Mirë po ne e nisë dhe bashkësia islamin shdo herë nisë që me mira dorë është aje cila jebe djathë ta që mos me ditë e majtja. Thëtë kjo është dhe thëtë si, si parim i, i, i muslimanve, i pësimtarve. Mirë po kohën të cilën për jetojmë, sëtë ndashta është mirë dhe thëtë që të raportojmë një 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 të, të raportojmë dhe thëtë aktivitetit e kësa e shëqatëja. Qka ka bërë kjo shëqatë për këtë popull? Falë kontributit të juaj. Kjo shëqatë prej që do të thotë është të melu, mbi 300 shtepi i ka ndërtu, dhe 14 sosh do të thotë i ka renovu. Kjo shëqatë në bashkëpunim me shtetet mike, si që, si që kemi Turkinë, Emiratet e Bashkuar, Arabia Saudite, zbashku edhe shtetet e bashkuar të Amerikës, prej 2014 deri në këtë kohë, janë shpërndarë mbi 43550 pako. Bashkia Islame në bashkëpunim me institucione fetare, shtetërore të Turqisë, ka dërguar mbi 400 shtetar të smur për shërim dhe janë mbuluar gjitha shpenzimet dhe të trajtimentet shëndetësore mjekësore që ka i duhet. Gjithashtu ka ndihmuar në inventarin dhe vesh veshmbathin shumë shumë nxënësve, mbi 70 shkolla janë ndihmuar dhe janë përkrah, Në gjithashto, zdo vjet, ju e dini Ramazan që afrohen me 1.000 iftarë iftare falës për njërës të cilet kanë nevoj, gjatë dimnit bëhet funizimi nbi 1.000 familjeve me ngroje, qoftë me drua dhe me ngroje tjera, thot, zdo vjet ndimohet nbi 40 studenta me bursa. Faktikisht në edhimi që edhe në zënës të medresës e pejes dhe regionit, bashkësi islam e pejes, i ndimon me 50% të bursës të tyre janë bolënë nuk është pak kjo një, një ndim për një student për një nëzans. Dhe falë kontributit juj, këta do të thotë shkollohen dhe nese do të dalin kuadrët të cilët do të shërbën këti popli. Që aktivitetet e shumë ta që, që kjo, kjo shëqa do të të ndërmerë, po nuk nuk mëj me, me, me te i kalu që edhe në qytetin tonë, qyteti e këzën një kuzhinë humanitare, që sa vitet ashtë Sh shëqata kuzhina humanitara për e cila gjithë ditë i është qenë bi 350 persona. Në ditë kur Kosova edhe ne do të të në përgjësien për balë me Covidin, kjo, shqo, kjo kuzhina asë njerë nuk e ka ndërprej aktivitetin u shqim në këture njëzve. Dhe në gjithë muaj, nga 40 pako ushqimore, qimore, duke e bashkan gjitë nga 25 kg mirë. Gjithashtu edhe në veç mbathje edhe ndimat të shumë të dëthot që s'mi ti përmendit gjitha, kjo është falj kontributit dhe dhënjës juaj. Gjithashtu edhe mish i kurbanave që eshjelni edhe ndimat tjera dëthot që gjitha herë që i afroni, këto dëthot kretë janë dhe nëse logaritim vetëm kuzhina në qytetin e pejës që jepë o shqimë, nëse logaritim 366 ditë, logaritim bëj 108.000 shujtje ditore që jepë kja kuzhinë nuk është e vogël, në një qytet i vogël ti u shqejt këta persona. Sadaka më e mirë është siç e përmendet hadithi ku cima herët, që Zoti do të na pyet ditën e gjykimit ata atë i cili është i varfër, ai i cili është i urritur, pse nuk e ushqeve. Prandaj kjo është një mundësi për ty edhe mua mu dhe për të gjithë që ti ndihmojmë, ti përkrojmë këta njerëz dhe bashkësia islame çdo herë është ajo e, e, e cila ndihmuese për hershme në këtë drejtim dhe në në, në me mundësitë e saj. Prandaj ne falenderojmë bashkinë islame për ndihmësin që na e pëdhënë për kuzhinë, mirë po edhe për një, si shoqat në përgjithësi që na përkra dhe këto do të thotë janë një përkraje të madhe do të për besimtarët, për njerëzit që si kontribuojnë rrugën e Zotit, as se si ai i cili kontribon rrugën e Zotit mos mendon se ka humb. Mirë po bamirësia nuk varfënon. Bamirësia të shton bereqet, bërë ma mirësia që tonë mirësi ty dhe familjes tonde. Dhe tjeni të bindum se si suksesi individual është shumë i shkurt, suksesi institucional është shumë i gjatë. Pra ndaj kur bashkëpunojnë me bashkësini islame, me njëzë kompetent të cilët jënë të të mënumë, me të vërtet që punë kanë me në jetë më barë. Dhe shëqëria nëse dëshiron që të hecë më barë, zhdëherë të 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 kërinë bashkuar kanë me hecë. Aty është mëshira zotit, aty është dora zotin bëja ta njerës. Prandaj, Zotin a falte në drejtoft, e lusim Allah në shënu që gjithë të varfë Allah të i pasëroj, gjithë të smuartë Allah i shëroft, dhe lusim Allah në shënu që këtë ditë gjëmoje, shala Zotin na pranën doa tona, lutje tona, edhe në fund e lusim Allah në shpëllimit mirat e ti me Gjeneti Firdaus.